Zotimu sa, kam edhe një pyetje tjetër. Ju duhet të dini pak më shumë, unë nuk po them pista edhe detajet e hetimit, se Prokuroria e Kosovës ka qenë dhe vazhdon, besoj kështu të mbetet deri në fund, shumë profesionale, shumë hermetike për të mos dëmtuar hetimin, por është folur për elemente dhe prova që mund t'i kenë shërbyer dhe mund t'i shërbejnë hetimit, si që ishte për shembull telefoni ose zbardhja e të gjitha tabulateve telefonike që Naim Murseli ka pasur me persona të cilët janë të arrestuar apo edhe me persona të tjerë, edhe gjatë atyre ditëve, po edhe më herët. A keni ju një informacion o të paktën mendoni që ato do të jenë një provë e rëndësishme në qofse zbërthejnë deri në fund për të përcaktuar nëse Naim Murseli ka qenë le të themi porositësi i kësaj vrasje apo gjithçka mund të jetë skenuar, siç ai ka pretenduar nga deklaratat e babait që nuk ka dijeni, nuk ka bërë asnjë gjë, madje edhe ai është viktim. Domethënë, çfarë dini në këtë pikë për këtë provë? Sa e rëndësishme mund të jetë kjo për të përcaktuar pozicionin e Naim Murselit në këtë ngjarje? Në momentin e arrestimit të akuzuar për vepër penale, është rregull që bëhet konfiskimi i telefonit dhe ai dërgohet në ekzaminim në forenzik. Dhe nxirren të gjitha bisedat dhe mesazhat, pavarësisht se a janë fshirë ata apo nuk janë fshirë. Ka raste të caktuara kur mesazhet e fshira nuk mund të kthehen. Mirë po, teknologjinë që ka policia e Kosovës, pothuajse Rikuperon në shumicën. rikuperohen të shumica e mesazhave, do të ke pas parasysh se kohën e përgatitjes së veprës penale po flas për brenda territorit të Republikës së Kosovës. Këto mund të provohen pothuajse të gjitha SMS-at që ka mujtë të përdor dyshuari në këtë rast me persona që ka bashkëpunuar për të kryer veprën penale, apo edhe me persona tjerë që ka biseduar lidhur me këtë çështje, nëse ka person tjetër që ka ndërmarrë apo ka ndihmuar në çfarëdo forme, qoftë në organizim, duke mos përjashtuar edhe persona që ka besuar në ta dhe që është mbështetur në ta gjatë gjithë jetës së tij publike, për shkak se kemi pa personalitetin e tij, vrejet të personalitetin që ka pas një dëshirë dhe një vëllet që të jetë një figurë, më ndikim, një figurë.